Kjo është një sallatë sa për një vakt, e pasur në shije e vlera, me një marinim shumë të lezetshëm dhe e përgatitur me produktet e Bonduel, për të cilat, siç ju kam thënë, me vetëm dy prej tyre mund të bëheni pjesë e shorteut, ku keni mundësi të fitoni plot 56 dhurata. Si fillim kam marinuar rreth 300 gram karkaleca, të cilët i kam skuqur pak në një tigan. Pastaj do të na duhen gjysmë kanaçe me misër dhe gjysmë kanaçe me fasule të kuqe. Do të na duhet gjithashtu edhe një avokado, të cilën e kam grirë dhe e kam kaluar në tas, pomodorini të grirë në rrathë të vogla, një qepë, të cilën do e grim imët, dhe për të gjitha detajet e marinimit të sallatës dhe se si të merrni pjesë në shorteun e Bonduel, ju ftoj të lexoni përshkrimin poshtë videos. Ju bëftë mirë dhe paçi fat!